Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni zbardhen detajet e plota të kërkesës së prokurorisë së përgjithshme për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për heqjen e mandatit të dy deputetëve Dhjetor dhe Akif Rakipi, të dy të hetuar për vjedhje në Itali. Hashim Thaçi deklaron se nisma e deputetëve të Kosovës për të shfuqizuar gjykatën speciale që do të hetojë krimet e luftës është një alternativë dhe jo sfidë ndaj drejtësisë. Presidenti i Kosovës e quan pa drejtësi historike krimin e kësaj gjykate që ai vetë ka pranuar më parë. Zoran Zaev është kryeministri i parë i Maqedonisë që do të kalojë natën e ndërimit të viteve në Selanik të Greqisë, edhe pse është një vizitë private me ftesë të kryebashkiakut Selanikut. Vizita merr rëndësi pasi në këtë moment negociatat për emrin e Maqedonisë janë në një pikë kulminante. Mirëmbrëma të gjithëve, mëtej në këtë edicion do të ndiqni një protestë e ngjashme me banorët e Zharzës. Naftëtarët e Ballçit janë nisur në këmbë drejt Tiranës për të kërkuar pagat e papaguara dhe kontributet për sigurimet shoqërore. Ndërrimi i menaxhimit të rafinerisë e ka lënë situatën të pandryshuar. Qendra e transformimit të teknologjive bujqësore në Fushkruj përmbytet vazhdimisht nga shirat. Përmbytja e fundit ishte aq e rëndë sa ka nxjerrë jashtë funksioni pjesën më të madhe të pajisjeve të laboratorit, duke çuar dëm 8 milion lekët e investimit më të fundit të qeverisë. Ugash Magani nuk është më trajneri i Teutës. Klubi Dursake ka zëvendësuar me ish trajnerin e Laçit Stavrin Nica. Shkarkimi i Maganit nga Teuta vjen pas një dorëheqje të mëparshme që ishte refuzuar nga drejtuesit e klubit. Zbardhen detajet e plota të kërkesës së prokurorisë përgjithshme për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku kërkohet heqja e mandatit për dy deputetët, Dhjetor dhe Akif Rakipi, të dy të hetuar për vjedhje në Itali. Në shkresën e prokurorisë së përgjithshme, drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, thuhet se shenjat e gishtrinjve të deputetit të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Akif Rakipi, provuan se në vitin 1998, kur jetonte në Itali, përdorte emrin Skender Eul Begaj. Me 3 nëntor të atij viti është raportuar në Itali për veprën penale të marrjes së mallrave të vjedhur. Emrin Skender Eul Begaj, regjistruar në një vit tjetër lindjeje, Akif Rakipi e përdorte që prej vitit 1996. Këto fakte të fshehura u zbuluan nga hetimi i thelluar, ndërkohë që deputeti i PD-s e kishte detyrim ligjor të tregonte në formularin e vet deklarimit nëse ka qenë ndonjëherë në hetim apo gjykim nga një autoritet i huaj për kryerjen e një vepre penale, apo nëse ka qenë ndonjëherë ndaluar apo arrestuar nga organet ligjzbatuese për kryerjen e një vepre penale. Përgjigjja e tij në formular ka qenë jo. Të njëjtën gjë ka bërë edhe deputeti Dhjetor. Shenjat e gishtrinjve treguan se ai është raportuar po në Itali më 27 shkurt 1999 për veprën penale vjedhje dyqani, por me emrin Kustamina. Edhe deputeti i LSI-s ka gënjur në formularin e dekriminalizimit. Këto të dhëna kanë dalë vetëm nga verifikimet në shtetin italian, i cili edhe në rastet e tjera është përgjigjur shumë shpejt, ndërsa mësohet se të dhënat janë kërkuar edhe në vende të tjera europiane. Antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë njohur të mërkurën me konkluzionet e prokurorisë së përgjithshme, ndërsa mbledhja pritet të mbahet më 3 janar. Pasi humbin në të dyja shkallët e gjyqësorit, Prokuroria e Krimeve të Rënda nuk heq dorë nga qëndrimi se 3 gjyqtarë të apelit Durrës të dyshuar për korrupsion duhet të pezullohen nga detyra. Kërkesën për pezullimin e gjyqtarëve, Prokuroria ja ka paraqitur tani Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Prokurorët e Krimeve të Rënda i kërkojnë Këshillit të Lartë të Drejtësisë të mblidhet e të pezullojnë nga detyra gjyqtarët e gjykatës së apelit Durrës Kliton Spahiu, Petraq Dimitri dhe Petri Çeno, që të 3 ata në hetim për dyshimet se kanë kryer korrupsion. Nuk ka ende një njoftim nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë se kur do të mblidhet për të shqyrtuar kërkesën e prokurorisë, që është refuzuar më herët edhe nga shkalla e parë si dhe e dyta. Në qëndrimin e organit akuzës u thuhet antarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë se përsa kohë të 3 gjyqtarë të apelit Durrës janë në hetim, ata duhet të pezullohen deri në përfundim të hetimeve. Prokuroria thotë se gjyqtarët pjesë e një trupe gjyqësore dyshohet të kenë përfituar në mënyrë të palishme udhëtime jashtë vendit. Madje në një rast ata kanë ndjekur edhe një ndeshje futbolli në Spanjë. Për këto përfitime, sipas prokurorisë, ata kanë dhënë një vendim civil në favor të biznesmenit Namik Sadik, edhe ky në hetim nga krimet e rënda. Si prova, prokuroria radhit të dhënat e sistemit Teams, që tregojnë udhëtimet në të njëjtën kohë të 3 gjyqtarëve,
me biznesmenin si në Itali ashtu edhe në Spanjë, si edhe prerjen e biletave të udhëtimit në të njëjtën kompani, së bashku me akomodimin në hotel. Sipas hetimeve të prokurorisë së krimeve të rënda, gjyqtarët kanë udhëtuar për të ndjekur ndeshjen mes Real Madridit dhe Barcelonës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nisi takimet me bazën për protestën që opozita do të organizojë në janar kundër qeverisë. Lulzim Basha e nisi nga Tirana turin me të cilin po u paraprin protestave që opozita ka paralajmëruar për në janar. Politikisht, ky do të jetë viti i fundit i zullumit. Edi Rama dhe banda e tij e kanë vulosur fatin e tyre. Përballje totale dhe protest pa pushim deri në largimin dhe mundjen përfundimtare të keqes. Marrëveshja e 18 majit, për të cilën Basha thosë se ju imponua nga ndërkombëtarët, është një tregues i qartë sipas tij se largimi i kryeministrit Rama është e vetmja rrugë që vendi të dalë nga kriza politike, ekonomike dhe morale. Dhe tregoi para shqiptarëve që zgjidhja hibride nuk funksionon, që pa larguar shkaktarin e kësaj të keqe nuk do të kemi zgjedhje të lira të ndeshme. Takimi që Partia Demokratike shpërndau për median u bë në kombinat. Aty Basha rezervoi një mesazh edhe për deputetin e zonës, ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Nuk ka prokuror të përkohshëm. Nuk ka prokuror pa vetting, nuk ka prokuror politik që shpëton Sajmir Tahirin nga drejtësia. Ish zëvendës drejtori përgjithshëm i burgjeve Bledar Skënderi ka dëshmuar në procesin penal ndaj ish drejtorit të përgjithshëm Artur Zoto. Dëshmitari Skënderi tha gjykatës se i mbrojturi i drejtësisë Ilyas Labi, ish zëvendësi i Artur Zotos, nuk ishte marrëdhënie të mira me prorin për shkak të konflikteve të herpashershme mes tyre. Sipas dëshmitarit Skënderi, ish zëvendës drejtori Labi nuk ka thënë të vërtetën kur përshkruan se i kishte dhënë para e prorit Zoto pas tenderit të ushqimeve për të burgosurit. Por më herët gjatë një seance ballafaqimi Ilyas Labi ka këmbgulur se ka kërkuar 20% të këtij tenderi, sipas kërkesës së drejtorit të përgjithshëm Artur Zoto. Ky version kundërshtohet nga i akuzuari Zoto, që thotë se dëshmitari i drejtësisë Labi po gënjen për të shpëtuar përgjegjësisë vet ligjore. Procesi vazhdon. Hashim Thaçi deklaron se nisma e deputetëve të Kosovës për të shfuqizuar gjykatën speciale që do të hetojë krimet e luftës është një alternativë dhe jo një sfidë ndaj drejtësisë. Presidenti i Kosovës e quan pa drejtësi historike krijimin e kësaj gjykate që ai vetë ka pranuar më parë. Nisma e deputetëve për gjykatën speciale nuk është një kërkesë për të sfiduar gjykatën, por është një alternativë si ajo që kanë edhe vendet e tjera të ish Jugosllavisë, Kroacia, Bosnia dhe Serbia. Këtë e tha presidenti kosovar Hashim Thaçi në një intervistë për Radion Evropa e Lirë. Edhe iniciativa rreth 50 deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës duhet kuptohet si një alternativë dhe jo si sfidim i drejtësisë, jo si injorim apo ikje nga drejtësia. Ata i njerëzit e zgjedhur nga populli japin llogari të zgjedhurve të vet e nuk i japin llogari as presidentit e as ndonjë mekanizmi tjetër institucional. Ndërsa pohoi se nuk i inkurajojnë deputetët të mbështesin shfuqizimin e gjykatës speciale, ai u kujdes të theksonte se nëse kuvendi aprovon atë, do ta nënshkruaj si president. Duke u përgjigjur pyetjes lidhur me deklaratat e forta të ambasadorëve të huaj në vend, Thaçi u shpreh se çdo hap ligjor i ndërmarr nga të zgjedhurit e popullit duhet analizuar në rrafshin shumë dimensional dhe në asnjë rrethana të konfrontues. Ai përsëriti se gjykata speciale është një padrejtësi historike. Në një intervistë, presidenti kosovar u bën thirrje deputetëve që ta ratifikojnë marrëveshjen për demarkacionin e kufirit me Malin e Zi dhe të evitojnë izolimin e mëtejshëm të Kosovës. Ndërkaq në lidhje me dialogun me Serbinë, Thaçi shpreh se është i gatshëm të kryesojë edhe fazën finale deri në njohjen reciproke mes dy vendeve. Gjykata themelore e Prishtinës vendosi t'ia zgjas me një muaj masën e paraburgimit dy deputetëve e televizjes vetvendosi Albin Kurti dhe Donika Kadaj Bujupi. Ata do të kalojnë në qeli edhe natën e ndrimit të viteve deri në 27 janar. Kurti dhe Kadaj Bujupi u arrestuan në 27 nëntor, pasi kishin shkelur arrestin shtëpiak, duke dalë në festën në qendër të Prishtinës pas fitores së Shpenda Ahmetit në kryeqytet. Deputetët e vetvendosjes akuzohen për hedhjen e gazit lotësjellës në kuvendin e Kosovës, ndonse në qeli Albin Kurti po mbledh vota për një rikandidim në krye të forcës politike që ai vetë themeloi. Zgjedhjet për kryetarin e vetvendosjes janë parashikuar të mbahen në muajin shkurt.
Pas protestës së kravatave përpara kryeministrisë Kosovës, është radha e analistëve që llogarisin se Ramush Haradinaj është kryeministri me pagën më të lartë në rajon me rreth 3.000 euro, pastaj vjen Edi Rama dhe e fundit kryeministri e Serbisë. Ja ndërzuar kryeministri tonë Ramush Haradinajt një këmish me gjithë kravatë. Reagimet ndaj vendimit të Ramush Haradinajt për të rritur pagën e tij dhe të kabinetit qeveritar nuk kanë përfunduar tek protestat popullore. Instituti i Kosovës për Drejtësi, IKD, publikoi së fundmi një analizë të shkurtër rigjore në të cilën kujton se sipërmes këtij vendimi, paga e kryeministrit është ngritur në 2.950 euro, ajo e zëvendës kryeministrave në 2.500 euro dhe e ministrave në 2.000 euro. Nga përllogaritë që bën RTK, Haradinaj bëhet kështu kreu më i paguari i ekzekutivit në rajon. Pastaj vjen Edi Rama me 1.700 euro në muaj, Zoran Zaev i Maqedonisë me 1.300, kryeministri Malazez merr në muaj 1.130 euro dhe shefja e qeverisë serbe ka rrogën 1.000 euro. Vendimi i qeverisë kosovare për më tepër sipas IKD-s te kalon kompetencat e saj të përcaktuara me ligj dhe me rregulloren e punës, që bie ndesh me nenin 424 të Kodit Penal të Kosovës, i cili mbulon situatat e konfliktit të interesit. Në një gest proteste simbolike ndaj këtij vendimi të Haradinajt, organizata jo qeveritare për tejmureve mblodhi 214 kravata e shumë këmisha të cilat i vari një ditë më parë në gardin rrethues të kryeministrisë. Kreu i ekzekutivit u përpoq të justifikonte rritjen e pagave me nevojën për kravata dhe këmisha të reja në punën e tij të përditshme. Në vitin 2016 paga mesatare në Kosovë ishte 501 euro në muaj. Grupi për tejmureve po tenton të mbledh 365 kravata për të siguruar që kryeministrit do t'i mjaftojnë për një vit. Në Kosovë protestojnë për pagën e lartë të kryeministrit, në Ballsh protestojnë për pagat e papaguara. Naftëtarët e Ballshit kanë ndërmarrë një protestë të ngjashme me atë të banorëve të Zharzës, duke u nisur në këmbë nga Fieri drejt Tiranës. Rreth 200 punonjës të uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh janë nisur në këmbë drejt Tiranës. Një lodhje? Po dhe u lodhëme, të pa ngrani jemi, pa para jemi, nuk do ndalemi, marshimi ynë do jeti pashpakshëm. Marshimi është një formë proteste për rrogat e papaguara dhe për mosderdhjen e kontributeve në sigurimet shoqërore, që në orët e para të mëngjesit të së mërkurës, punëtorët u mblodhen përpara prefekturës së Qarkut Fier, ku kërkuan ndihmë nga institucionet shtetërore. Jemi këtu sepse punëdhësi ka mohuar pagën e muajit nëntor. Asnjë lloj zgjidhje, asnjë lloj tolerimi nuk do ketë nga ana jon për pagën e muajit nëntor, sepse është punuar, është sakrifikuar me gjakun e pjesën e jetën tonë. I bëjmë thirrje në ky shesh dhe nga sheshet e tjera të Shqipërisë, kryeministrit të Shqipërisë, të mbaj përjetimin e dhënë në takimin e bërë në sheshin e KPSN-s. Punonjësit e uzinës së naftës po ecin drejt Tiranës për të protestuar për zvarritjen e pagave të tyre. Historia e naftëtarëve të papaguar në Ballsh është disa vjeçare. Ndryshimi i shpeshtë i menaxhimit të uzinës nuk e zgjidh çështjen e pagesave të prapambetura. Ekonomia shqiptare është e kërcënuar seriozisht nga rënja dramatike e lindjeve. Për Top Channel, ekspertët analizojnë fenomenin dhe japin alternativat e zgjidhjes. Ekspertët ngrenë alarmin se rënja dramatike e lindshmërisë kërcënon seriozisht të ardhmen e ekonomisë shqiptare. Rritja natyrore e popullsisë në 2.1% nga studive në gjitha vendet në zhvillim kthehet në një pengesë për zhvillimin e vendit, kthehet pengesë për mungesë të fuqisë punëtore, kthehet në pengesë sepse rritet kosto e punës dhe pasojat ekonomike dhe sociale rriten. Po humbim dhe mundësinë për të zhvilluar degë intensive të ekonomisë, për të pasur burimet njerëzore të nevojshme për të zhvilluar paralelisht shumë degë, shumë sektor, veçanërisht sektorët e shërbimeve, disa sektorë tjerë intensiv ku kërkohet numri i lartë i fuqisë punëtore. Vitin e kaluar numri i lindjeve ra në nivelin më të ulët që nga 1930-a. Veç rritjes ekonomike, ky fenomen vën rrezik dhe financat e shtetit. Deficiti i skemës së pensioneve, deficiti i skemës së politikave sociale do të rritet, pasi është rritur jetëgjatësia, është rritur numri i njerëzve që jetojnë më gjatë, pra pjesa që konsumon para bëhet më e madhe, ndërsa pjesa që sjell para në buxhet bëhet më e vogël. Dhe kjo konsiderohet armiku kryesor i stabilitetit të financave publike. Por si mund të ndalet ky rrezik? Ekspertët sugjerojnë një sër masash. Politikat e kujdesit për nënat e reja
fleksibiliteti për vendin e punës, fleksibiliteti për orajin e punës, ngritja e sistemit të qereve dhe kopsheve në të gjithë Shqipërinë, dhënia e një ndihme të menjëhershme tek nënat e reja që ato të mos ndihen të braktisura. Po mbi të gjitha, një situatë më të qetë ekonomike dhe politike, sepse mendoj që në shumicën e rasteve përveç presionit ekonomik, është dhe një presion social shumë i madh që i detyron familjet shqiptare të bëjnë pak fëmijë. Qendra e transformimit të teknologjive bujqësore në Fushkruj përmbytet vazhdimisht nga shirat. Përmbytja e fundit ishte aq e rëndë sa ka nxjerrë jashtë funksioni pjesën më të madhe të pajisjeve të laboratorit, duke çuar dëm 8 milion lekët të investimit më të fundit të qeverisë. Alma Demiraj dhe Besfort Kryeziu ishin sot aty për të na sjellë një dëshmi të plotë të gjendjes aktuale. I vetmi laborator ku bëhen analizat e tokës për të gjithë territorin e vendit ka dalë jashtë përdorimit. Shirat e disa ditëve më parë përmbytën godinën e qendrës së transformimit të teknologjive bujqësore, ku është vendosur ky laborator, duke dëmtuar pajisje dhe gjithçka mbante brenda. Investimi i fundit i qeverisë në këtë laborator kapi vlerën e 8 milion lekëve, por duke qenë unik në vend, laboratori ka përfituar edhe financime të huaja, si për shembull nga USAID. Sot, gjendja është kjo. Laboratori kryente mbi 40 tregusë të analizave në toka, në ujë, në bimë, në plera kimikë, që janë shumë të rëndësishme për plerat që qarkullojnë në vendin tonë, për ushqimet e blegtorisë, materialin biologjik. I gjithë laboratori katit parë është i pa përdorshëm. Laboratori është zhvendosur në këtë godinë në vitin 2008, ku u bashkua në një qendër Instituti i Tokave dhe Ujit, Instituti i Zooteknisë dhe AI i foragjereve. Por që në atë kohë, kjo godin nuk ofronte ambiente të përshtatshme për një laborator të tillë. Sa herë ka rënë shi, kati në të cilin ndodhet laboratori është përmbytur dhe uji ka shkuar deri në 30 cm. Por këtë radhë, uji mbërriti në mbi 1,5 metër, ndaj pajisjet këtë herë u shkatruan të gjitha. Uji përfshiu edhe arkivën teknike të laboratorit. Arshivës teknike të mbajtura, domethënë në vitet të laboratorit, ajo gjitha në ujë. Kemi shpëtuar pothuajse një 90% të arshivës me tharje, për shansin ton ka shpëtuar edhe hard disku që i kishim në kompjuter. Ky laborator së fundmi kishte lidhur një marrëveshje edhe me projektin TAP, i cili sjell mostra të tokës që duhet të rehabilitojë pas shtrimit të tubacioneve. Por momentalisht kryet vetëm një numër i vogël i analizave deri kur të lëvrohen fondet të tjera. Akoma s'janë evidentuar të gjitha pajisjet e laboratorit. Në janar na është dhënë okay që të filloj puna normalisht, pasi ne kemi ndërprer punën edhe për këtë periudhë shumë të vështirë. Mbas evadimit të ujit kemi zhvendosur të gjitha pajisjet në kat dytë. Disa analiza nuk janë ndërprer, për shembull të përbërjes mekanike, edhe disa analiza që nuk kanë specifikime të veçanta. Punojnësit e qendrës së transformimit të teknologjive bujqësore po bëjnë çmos për të pastruar baltën që ka mbetur, edhe një muaj pas përmbytjes. Laboratori do të kërkojë të tjera financime për të kthyer në gjendjen e mëparshme, por çështja e përmbytjes së tij, sa herë që bie shi, do të vazhdojë të kërkojë një zgjidhje afatgjatë dhe përfundimtare. Për t'i bërë balë përmbytjeve, Bashkia e Tiranës po pastron pjesën e saj të lumit të kryeqytetit që ndan me Bashkinë e Kamzës. Në një gjatësi prej 8 kilometrash, Bashkia e Tiranës ka ndërtuar pritat dhe ka gjelbëruar të gjithë zonën. Bashkia e Tiranës ka përfunduar ndërtimin e skarpateve dhe pritave në gjatësinë prej 8 kilometër përgjatë lumit të Tiranës. Ndërkohë ka nisur edhe gjelbërimi i sipërfaqes anësore. Kryetari i bashkisë Erion Velia inspektoi punimet e deritanishme. Jo vetëm që s'kishin përmbytje në të gjithë zonën e bregut lumit, jo vetëm që uji nuk kaloi as brezin e parë të mbrojtjes, as nuk e ka prekur brezin e dytë, po vijemi sot në një situatë ku po bëjmë diçka që para 2 vitesh konsideroi luks. Të ndërtonim ne park buz lumit, të mbilnim 4000 pemë, 40.000 shkure dekorative, të bënim pistat e vrapimit, te bregu lumit dikush do na quante të çmendur 2 vite më parë. Investimet e bëra nga Bashkia e Tiranës po i japin zhvillim të gjithë zonës. Lumi ka sjell tani jo shkatrim, por civilizim. Dhe sot ta kesh shtëpinë pranë lumit Tiranës, do thotë ta kesh shtëpinë pranë një parku, do thotë ta kesh shtëpinë pranë pistave të biçikletave dhe kursive të vrapit. Për kryetarin e bashkisë, investimet do të kenë më tepër vlerë për brezat e ardhshëm. Pemët janë sot filiza, ndoshta nuk kanë duk, ndoshta nuk do kenë duk edhe kur të mbarojmë ne këtë punë. Po jam i sigurt që do kenë duk për brezat e ardhshëm. Kur të shohin një lum i cili është sistemuar, është në shtratin e vet, që mbron banesat dhe që ka të gjithë këtë hapësirë arktuse dhe shlodhëse,
unë besoj që do ketë duk për një gjenerat tjetër. Kryetari i Bashkisë Veliaj u kërkoi qytetarëve që në këto ditë festash, kur rritet konsumi, të bëjnë kujdes me ambalazhet dhe me mbeturinat. Policia rrugore paralemron këdo që do të ngasë automjeti në gjendje të dehur natën e ndrimit të viteve. Kontrollet në rrugë do të jenë të shtuara dhe nuk do të ketë tolerime. Festat e fundvitit rrisin ndjeshën përdorimin e alkoolit, por policia rrugore i bën thirrje drejtuesve të mjeteve të tregohen të kujdesshëm pasi nuk do të ketë tolerime. Për të shmangur aksidentet me pasoja të rënda, policia jep si zgjidhje përdorimin e mjeteve të transportit publik. Ju lutem, festoni, konsumoni alkool, por mos drejtoni mjetin në ndikimin e alkoolit. Përdorni shërbimin publik për të kaluar në destinacionet e tyre. Për ata drejtues mjetësh që do të konstatojnë në ndikimin e alkoolit, nuk do të tolerojnë në lidhje me këtë shkelje, pasi është shkelje e cila synon jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Gjatë natës së ndrimit të viteve, policia paralajmëron se në terren do të jenë disa pika kontrolli me drager. Ndërkohë, mes ditën e së mërkurës, një këmbësore u aksidentua nga një automjet, teksa po kalonte nga njëri kraj i rrugës në tjetrin. Ajo u dërgua në spital ku sipas informacioneve ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore si pasojë e plagëve të marra. Zoran Zaev është kryeministri i parë i Maqedonisë që do të kalojë natën e ndërimit të viteve në Selanik të Greqisë, edhe pse është një vizitë private me ftesë të kryebashkiakut Selanikut. Vizita merr rëndësi pasi në këtë moment negociatat për emrin e Maqedonisë janë në një pikë kulminante. Me ftesë të Janis Butaris, kryebashkiakut të Selanikut, kryeministri i Republikës Jugoslave të Maqedonisë, Zoran Zaev, do të kalojë natën e ndërimit të viteve në Selanik. Vizita e zotit Zaev do të jetë private dhe jo shtetërore, ka deklaruar zëdhënësi i qeverisë Mile Bosniakovski. Mësohet se ftesa ndaj Zaev është bërë nga Janis Butaris gjatë vizitës së këtij të fundit në Shkup në 16 nëntor, kur e kishte quajtur madje shtetin fqinj thjesht Maqedonia, duke shkaktuar reagime të mëdha në vend. Zaev, që do të jetë kryeministri i parë nga Shkupi që kalon vitin e ri në Selanik, vjen në një moment kur negociatat për emrin e fqinjit verior të Greqisë ndodhen në një pikë kulminante, ndërsa ka zëra që dy vendet janë pranë një emërtimi që ndoshta mund të pranohet nga Athina brenda 3 muajve të parë të vitit 2018. Por nga ana tjetër, ministri grek i mbrojtjes Panos Kamenos, njëkohësisht kreu i partisë së koalicionit qeveritar Grekët e Pavarur, ka deklaruar edhe një herë para disa orësh se nuk do të votojë kurrë një emër që do të përmbajë termin Maqedonia. Duke komentuar deklaratën e tij, Dora Bakojanis, politikane konservatore që në kohën e qeverisë së Kostas Karamanlis, kur ka qenë në krye të Ministrisë së Jashtme të Greqisë dhe ka vendosur veto ndaj hyrjes së Shkupit në NATO, pikërisht për këtë shkak, thekson se çështja e emrit që ka përçarë tani qeverinë greke mund të sjellë akoma edhe rrëzimin e saj. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Izraeli nderon presidentin Amerikan. Një stacion e kurudhor pranë murit perëndimor të Jeruzalemit propozohet të marrë emrin e Donald Trump pas vendimit të shefit të Shtëpisë Bardhë për ta njohur Jeruzalemin si kryeqytetin e shtetit të Izraelit. Një stacion me emrin e Donald Trump, kështu po mendon të nderoj Izraeli presidentin Amerikan pas vendimit të tij për të njohur Jeruzalemin si kryeqytet e Izraelit. Ministri i Transportit Israel Katz bëri të ditur planin për të ndërtuar një tunel hekurudhor nëntoksor nën qytetin e vjetër të Jeruzalemit dhe për ta quajtur stacionin pranë murit perëndimor Donald Trump. Muri konsiderohet si vendi më i shenjtë ku hebrejve u lejohet të luten. Tuneli dhe stacioni i ri hekurudhor do të jenë një zgjatim i një linje të shpejtësisë së lartë nga Tel Avivi, që pritet të hapet vitin e ardhshëm. Në të kaluarën punimet në zonën pas murit perëndimor, që për myslimanët njihet si Haram al-Sharif dhe për hebrejt Mali Tempull, kanë nxitur protestat e palestinezëve. Agjencia Kulturore e UNESCO, se cila e mbron qytetin e vjetër si trashëgimi botrore, shprehu gjithashtu shqetësimet lidhur me gërmimet e nevojshme për hapjen e tunelit. Ministri i Transportit Katz pohon për një të përditshme izraelite se zgjatimi i linjës Tel Aviv-Jeruzalem ishte projekti më i rëndësishëm kombëtar. Ai shtoi se kishte aprovuar rekomandimin e një komisioni hekurudhor izraelit për të ndërtuar një tunel nëntoksor 3 kilometra të gjatë nga stacioni Binyanei Hauma në Jeruzalemin perëndimor tek muri në Jeruzalemin lindor. Tuneli do të kishte 2 stacione rreth 52 metra nën tokë, ato që do të quhej qendra e qytetit, dhe Donald Trump muri perëndimor pranë rrugës së lashtë në lagjen hebraike të qytetit të vjetër.